Politikisht 2022-shi nuk do të hynte me këmbën e mbarë. E djathta të rësisht e përçarë me një lumë akuzash mes Berishës dhe Bashës, ish liderit historik dhe liderit aktual të asaj kohe. Përçarje cila nisi që në vitin 2021, kur Basha vendosi të përjashtojë nga Partia Demokratike, Sali Berishën, pas shpallis së tij non grata nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Kam vendosur që deri në përfundimin e shqyrtimit të kërkesës ligjore për transparencë dhe zbardhjes së plot të kësaj çështje në rrugë gjyqësore, Zoti Berisha nuk do të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ky fundi do të cilësonte Bashën si pengte e Tiranës, ndërsa Basha mori një qëndrim akuzues, duke cilësuar Berishën, Metën dhe Ramën si tre këndësh i Bermudës. E teksa javën e parë të janarit të 2022-shit, institucione sa po ishin rikthyer në punë pas pushimeve, Berisha dhe grupi i tij mbështetësi deputetëve dhe simpatizantëve kishin një mision që u lindte nga Kuvendi Kombëtar i PD-s, i mbajtur në dhjetor të 2021-shit. Rimarrjen e selisë Partisë Demokratike nga duart e Lulzim Bashës. Kjo do të realizohej nëpërmjet një proteste paqësore në oborrin dhe dyert e shtëpisë së demokratëve, të cilat kishin ditë që ishin blinduar bashkë me dritaret nga grupi i Bashës, kryetarit në detyrë, por që Berisha komgulte se e shkarkoi atë me votat e 44.000 anëtarëve të partisë në dhjetor. Për rikthimin e tij në seli, Berisha për ditë me radhë ftoi demokratët që t'i bashkoheshin kësaj proteste më 8 janar. Ju ftoj me datën 8 janar, ditën e shtunë, të përmbushim misionin tonë të madh paqësor, rikthimin e selis Partisë Demokratike në shtëpinë e demokratëve të lirë të Shqipërisë. Rof Partia Demokratike, rof Shiu, rof Gjo Kastra, rof Shqipëria. 8 janar erdhi dhe demokratët u mblodhën për para se listë që Berisha e kishte e cilësuar si një bunker, ku Lulzim Basha dhe deputet e ti fshieshin pas dyrve të blinduara. Ajo që Sali Berisha kishte paralimruar si një protest pajësore, do të degradonte në dhunë. Situata doli të rësisht jashtë kontrolli dhe demokratët tentuan për disa orë të shqyenin blindimet. Kjo vuri përball grupin demokrat të cilët u ndanë në dy kampe luftimi. Grupi i rithemelimit që doni të hynin brenda dhe ata që ishin brenda duke u përpjekur mos të lejonin askënd nga jashtë. Gjithçka do të përfundonte me ndërhyrjen e policisë. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë hodhën gaz lëcilës, duke shpërndarë turmën protestuese. Kreu i Partisë Demokratike doli në deklarat një ditë më pas, duke krahasuar protestën e një ditë më parë me atë të 21 janarit. Ai u shpreh se dhuna e Berishës kishte vetëm një përfitues, Edi Ramën. Unë e di që eksitimi përballë kësaj skene, dhune, eksitimi që nuk shihte dot dje, tek shikonte njerëz që dëmtoheshin për shkak të dhunës që ai nxiste, frymëzonte siç e keni parë dhe komandonte me dorë, e ka shoqëruar edhe sot. Siç ka shoqëruar dhe një bashkëudhëtar tjetër, ti në politikë Edi Ramën, në skenat ngjashme si ato të 21 janarit. Këtu janë njësoj dhe të ngjashëm, dhe këtu u ndahen me të dy. I dyti ishte përfituesi vetëm i kësaj loje 4 mujore të Sali Berishës, që e kemi thënë, është Edi Ramën. Është përfituesi vetëm dhe sot e tregoi me daljen e tij të turshme. Por akuzat datë kohë u kthyen në një top ping-pongu. Disa ditë më pas, Berisha cilësoi të gjithë dhunën e protestës së 8 janarit, si të orkestruar nga Edi Rama, i cili sipas tij mbante peng Lulzim Bashën. Me 8 janar Edi Rama paktoi se ai në mënyrat e ti kriminale ishte autori vërtet i pushtimit të shtëpisë zonë, shtëpisë së Partisë Demokratike. Edi Rama rrethoi lulbraven pengun e ti, jo vetëm me 8 oficer garde, me në krye komandantin, por Edi Rama
i pajisi ata me të gjitha mjetet e dhunës të një policie agresive. Por pas kësaj dhune, Basha vendos që Berishën ta përjashtoj një herë për gjithmon nga Partia Demokratike. Imbetur pa shtëpi politike, Berisha zgjodhi që të marrë kredit e Kilir Meta, më sakt, Lëvizja Socialiste për Integrim e drejtuar nga Monika Kryemadhi dhe së bashku themeluan shtëpinë e Lirisë, edhe pse Meta ishte në krye të shtetit si president. Kjo do të ishte streha e tyre për zgjedhjet e pjesëshme vendore të 6 marsit, ku dy xhaketat e vjetra politike do të përballeshin me majorancën absolute të Edi Ramës, por edhe me votat e përgjysmuara të Lulzim Bashës. Lëvizja Socialiste për Integrim është pjesë e këtij koalicioni dhe po shikohen modalitete që përcakton ligji, se ligji ka disa modalitete absurde, por ne jemi detyruar të respektojmë modalitete që përcakton ligji. Koalicioni do të quhet koalicioni Shtëpia e Lirisë. Shtëpia e Lirisë do ketë logon e vetë. Më 6 mars, në garën 6 bashki, ajo e Durrësit, Shkodrës, Dibrës, Vorës, Lushnjës dhe Rogozhinës. Shkodrën e fitoi koalicioni i Shtëpisë Lirisë. Pesë të tjerat i mori Partia Socialiste, ndërsa Basha dhe Partia Demokratike dolën të zhveshur politikisht nga këto zgjedhje. Më shumë se sa zgjedhje vendore, këto ishin përballje midis Berishës dhe Bashës për të treguar dominancën në PD. Kjo humbje detyroi edhe pjesën më të madhe mbështetëse që të dilnin kundra Lulzim Bashës, duke kërkuar dorëheqjen e tij. Dy nga elementët politik më të zëshëm brenda kësaj partie, Grida Duma dhe Ervin Saljani, ishin të parët që pas gjithë mbështetjes më 8 janar të guxonin për largimin e Bashës. Duhet të dorëhiqet, duhet bënte një akt fisnik, në fakt bënte një hap pas. Janë dhënë të gjitha mundësitë që të provojë që me betejën me partnerët, me mbështetjen tonë të gjithëve, të arrinte një vendimarrje e cila në një farë mënyrë demokratët do t'i bënte të ringriheshin nga situata e mos rezultatit. 6 marsi tregoi që nuk ishte kështu dhe nuk është kështu. Ne duhet të dëgjojmë absolutisht vullnetin e demokratëve dhe qytetarëve shqiptarë. E vetmja gjë që dua unë tani është që të rikthehet debati politik real, ku njerëzit të besojnë dhe ta dëgjojnë politikën si një gjë e cila ka një shpresë. Sot është dukur e gjitha. Besoj që kryetari i Partisë Demokratike do të dorëhiqet për t'i hapur rrugë zgjidhjes problemet që ka Partia Demokratike, një krizë të thellë, një krizë besimi, një krizë edhe strukturash, por që vjen për fat keq, nuk është, e kam thënë edhe herë tjera, nuk është se më vjen mirë që e them këtë, po vjen kryesisht dhe thelbësisht për shkak të mungesës besimit që kanë qytetarët shqiptarë tek Lulzim Basha personalisht. Disfata politike Lulzim Bashës jo vetëm këtë herë, por për disa palë zgjedhje rresht përballë Tiranës, i dha avantazh Berishës që t'i rriteshin sëri shanset për të marrë zyrën e tij drejtuese brenda së listë blu. Basha i dyzuar politikisht vendosi të heqë dorë nga drejtimi 9-vjeçar i Partisë Demokratike. I vetdijshëm për peshën që mora mbi vete me atë që e kam quajtur vendimin tim më të vështirë politik, kam vendosur të hedh një hap pas duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Me qëllim dhe i vendosur për të ndihmuar për ringritjen dhe bashkimin e demokratëve dhe Partisë Demokratike si shpresa e vetme për shqiptarët. Më njëherë pas kësaj ngjarje, të prishme pas zgjedhjeve të 6 marsit dhe përplasjeve me grupin e rithemelimit, Basha nuk largohet pa lënë një testament për PD-n. Në vendin e tij, ai komandon Keleda Alibeajin deri në zgjedhjet e ardhshme brenda PD-s për kreun e Selis. Ditën që Alibeaj mori këtë detyrë, u shprehi entuziazmuar duke folur për i bashkimin e kësaj partie. Sot më shumë se sa kur, që buron nga shpirti dhe nga zemra, jo vetëm e çdo demokrati, e çdo shqiptar. Kësaj do duhet shpresoj, uroj, besoj madje që do duhet të gjithë bashku të shërbejmë. Është shërbimi më i madh. Por nisim duar kurse si për 30 vite të parë ka votuar për ata deputetët që kanë bezulluar për herë të parë. Jeni penduar zoti Alibe? Komandimi i tij në krye të opozitës nuk ishte i volitshëm për grupin e rithemelimit, që të parin e tyre kishin Sali Berishën. Ky i fundit nuk do ta pranonte kurse si faktin që si ishte lider historik, vendin e tij ta mbante dikush që vetë kishte marrë ashtu si Lulzim Bashën produkte të KOP, Komitetit të Orientimit të Politikave. Berisha dhe Alibeaj tentuan që 4 ditë pas dorëheqjes së Bashës të uleshin në një tryezë ribashkimi, por që vetë se i përçau më tej. Teksa Alibeaj përdori ndaj Berishës asin në nënmong të nëngratës. Nuk mund të mbroj interesat e demokratëve
duke pasur brenda saj individ, një profil politik, një deputet, aq më keq një kryetar partije, i cili është etiketuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si non grata. Çështja që ishte në gjykatë për statutin e Partisë Demokratike i jep të drejtë Liberishës duke zhbër statutin e Lulzim Bashës dhe duke shkarkuar strukturat drejtuese të Selis Blu. Gjyqtari agron zhuri njohu kuvendin e 11 vjetorit, duke i hapur rrugë Berishës për të rikthyer në krye të PD-s. Përsëri në mesin e prillit PD do të bashkohej në një tryezë diskutimi, krau i Alibeje që mbante vulën e partisë dhe grupi i rithemelimit. Pas kësaj mbledhje, Berisha do ta cilësonte Alibejen si kryetar të vetshpallur. Mund të them që kontrastonte me qëllimet e të gjithë deputetëve i vetshpalluri kryetar i Partisë Demokratike dhe që kur apo të themi më shumë i vetshpallur se mund të propozoj dikush, po kur i keme kërke nënjen kokë e kupton që i qesharak s'mund të bëhesh. As kjo mbledhje nuk arriti dot që të vendoste një manikot ngjitje në çarin e thellë disa mujorëshe të partisë më të madhe opozitare në vend. Më 23 prill, PD realizon zgjedhjet për krerët vendorë të partisë, e ndërsa një javë më pas, më 30 prill, Berisha dhe Komisioni i Rithemelimit mbajtën kuvendin e dytë kombëtar të Partisë Demokratike. Edhe pse u duk se Berisha nuk e nisi me këmbën e mbarë duke asur pengesat që tek shkallët e fortores, për supersticiozët kjo tregoi që nuk pati as domethënie. PD shpall garën për kryeminë e partisë ku dy do të ishin garuesit. Tashmë e ditur, ish lideri historik Sali Berisha dhe Ibsen Elezi. Më 22 maj, garën do ta fitonte Berisha me mbi 93% të votave. Komisioni i organizimit dhe i kontrollit të operacioneve elektorale shpall zotin Sali Berisha, fitues të garës dhe kryetar të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Zyrtarisht, PD kishte tashmë një kryetar të ri pas 9 vitesh dhe komandimit Alibejajt, xhaketa që e drejtoi atë për afro 2 dekada. Tashmë, Berisha kishte edhe arrën, edhe gurin. U frye, jo, zgjedhja Sali Berishës, por mrekullia e vërtet shqiptare e Shqipërisë në shekullin e 21. Teksa në Partinë Demokratike u mbyll një kapitull i cili në mënyrë të drejtpërdrejt po ndikonte në gjendjen e vendit ton, qershorin e gjeti përballë diskutimeve për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Këtu hyn në lojë direkte Partia Socialiste, që po qeveris vendin që prej 2013-s dhe politikave të Edi Ramës. Një veto e Bullgarisë për Maqedoninë e Veriut po mbante peng hapjen e negociatave edhe me vendin ton. Më 23 qershor, pasi kishte qenë me dy mendje për të marrë pjesë në samitin e BE-s, kryeministri i vendit ton shkoi dhe foli ashpër për Bullgarinë, duke i cilësuar ata pengmarrës të së ardhmes sot. You are a mess, guys. You are a big mess and you are a disgrace. Ju jeni një lëmsh, djema. Jeni një lëmsh madh dhe një turp. Mendoj se është e turshme që një vend antar i NATO-s merr peng dy vende të tjera antarë të NATO-s, ndërkohë që në oborrin e Europës po zhvillohet një luftë nxehtë dhe sigurisht nuk është mirë të shohim 26 vende të tjera antare duke shëndruar pa bërë asgjë në këtë shfaqje impotence. Pas disa refuzimesh të çeles së negociatave me Bashkimin Evropian, vetoja e Bullgarisë për Tiranën ishte më tepër një alibi se sa një impakt i drejtpërdrejt, i cili më shumë ndikimin e tij e dha këtë herë. Një ditë pas samitit në Bruksel, Parlamenti i Bullgarisë votoi për heqjen e vetos ndaj Maqedonisë së Veriut, e cila i dha kështu dritën jeshile, hedhjes së hapit të parë për të dy vendet, përfshirë edhe Shqipërinë. Por për të shkuar deri në atë pikë, do të na duhet të presim, pasi kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha nisi të ftojë qytetarët për protestën e parë kombëtare të opozitës pas më shumë se një viti, çka lidhet me përplasjet e gjata brenda kësaj partie. Data e daljes në shesh ishte 7 korriku, në pikun e të nxehtit përvëlues të verës. Por qeselia blu zgjodhi orën 19 asaj dite. Këtë herë përballja nuk do të ishte më e brendshme, por me rivalin e Berishës që prej vitit 2005, Edi Ramën, atë që Lulzim Basha nuk arriti ta mundte dot. Se duhet me çdo kusht t'i dalin zot vetës, të marrin në dorë fatin e tyre, të fëmijëve të tyre dhe vendit tyre. Kjo protestë është e hapur për të gjithë shqiptarët.
dhe është me datën 7 korrik në ora 7 të darkës. Do të protestohet ndaj qeverisë, parlamentit, mund të them se me vendosjen e monizmit dhe zhdukjen e check and balance, kushtetutshmëria e kësaj qeverie ka rënë në mënyrë përfundimtare. Qytetarët u mblodhën në shesh. Mirat pa kënaqur dhe mbështetës të opozitës ju bashkuan kështu thirrjeve disa ditore të Berishës. Siç dukej, Partia Demokratike nuk ishte e vetme në protest. Aksioni opozitar ishte me mbështetje edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Në këtë protest, Ulat kuptoi se vendi tashmë kishte një armik të vetëm, Edi Ramën. Edi Rama, ne të dy sot jemi armiq. Jemi armiq. Po pse jemi armiq? E radhë dhe hidhur të them të fjalë, por zemra ime fjalë tjetër nuk nxjerr. Sepse ti e Edi Rama, sepse ti e Edi Rama, ke për ideal pushtetin, pushtetin dhe vetëm pushtetin. Politikisht inkurajuese për ata që dolën në shesh, të dhe ishte edhe Monika Kryemadhi në emër të LSI-s. E zhgënjur nga mungesa një leanse me Lulzim Bashën në zgjedhjet e prillit 2021, ku BSU fitoi përsëri tepsinë qeverisë, Kryemadhi u shpreh. Sot më shumë se kur, ky bulevard është mbushur. Miq, sot më shumë se kur, ky bulevard po jep ve një herë shpresën Shqipërisë dhe shqiptarve. Sot më shumë se kur, detyra e opozitës është që mos shkënjej shqiptarët si që shkënjuje një vit më parë. Presidenti vendit Ilir Meta me shpirë dhe me mendje do të ishte në protest, por i veshur me kostumin e kreut të shtetit, a i reagoi vetëm një ditë më pas për aksionin opozitar që sa po kishte hedhur themelet pa leadershipin e Dobët të Bashës. Manifestimi masiv paqësor i organizuar dje në Tiranë nga opozita dhe aktivistët e shoqërisë civile shqiptare ishte imazhi më i bukur një shoqërie të gjallë dhe një demokracie në veprim. Kauzat e vërteta dhe të drejta që u ngritën gjatë kësaj proteste duhet të zgjojnë të gjitha institucionet pavonese. Nuk mund të ketë asnjë justifikim ndaj palëvizshmërisë së organeve të drejtësisë pas mega skandaleve korruptive që vazhdojnë të zbulohen dhe denoncohen çdo ditë. Në Duke, opozita e përçar po gjendet disi forcën e humbur për muaj të tërë. Ushqimi i munguar për të ishte përballë me qeverinë ku kjo e fundit, pasaj proteste ishte në ditët të ankthit, hapjen ose jo të negociatave. Një kryeministër i cili këtë herë nuk e kontrolloi guximin për t'i kundërvënë Bullgarisë. Edi Rama ishte në pritje të konferencës së parë ndërqeveritare, ku Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të uleshin në tryezën e përbashkët, tryezën e vendeve të bashkimit evropian. Sinjalet pozitive ishin dhënë, të dy vendet tona do të hapnin negociatat. 19 korriku ishte data e hapjes gjysmë të derës për në Europë. Burrat pa mustaqe por me ndikim të madh në zgjerimin e mbështetshëm të Europës folën për detyrat që vendi ynë ka për të bërë antar. Josep Borrell, përvajsuesi i politikave të jashtme, ishte i qartë dhe konkret. Harmonizimi juaj me politikat dhe BE-n, ashtu sikurse edhe puna juaj dhe bashkëpunimi me Këshillin e OKB-s, reflekton drejtimin e duhur. Kjo vjen edhe me një çmim të lartë dhe pjesë e këtij çmimi është se jeni pjesë e listës së disa vendeve të padëshirueshme. Siç e kemi thënë, kemi harmonizim 100% me politikat e BE-s. Është një politikë që vlerësohet nga ne dhe marrëdhëniet tona nuk janë transaksione interesi, por qëllime që kemi. Shqipëria mbështetet nga BE-ja për të ngritur qëndrueshmërinë e vet në proceset që janë pjesë e agresionit rus. E dim sa e vështirë ka qenë për ju. Mbështetjen në rrugën drejt Europës dha edhe komisioneri për zgjerim Varheli. Do mbështesim Shqipërinë për të plotësuar kushtet e Bashkimit Evropian. Reforma, drejtësia, antikorrupsioni. Do kërkohet ndryshim në shumë pjesë të ekonomisë së Shqipërisë. Thelbësore, të komunikojmë në lidhje me të mirat dhe shanset që ky proces atarësimi fiton. Pas një kalvari të gjatë refuzimesh për çelën e negociatave dhe pesimizmit të rrënjosur për këtë proces, kryeministri Edi Rama, edhe pse me qëndrim serioz gjatë konferencës, nuk e kursejë ukrainarin. Negociatat për antarësim janë në vetvete një instrument transformimi i përditshëm. Arsyeja pse i kemi kërkuar me kaq ngulm natyrisht ka të bëjë me objektivin për të shkuar në antarësim plot, por ka të bëjë njëkohësisht, e kam thënë vazhdimisht, me faktin që negociatat
janë një transferim dije i pa zëvendësueshëm dhe që nuk e gjen dot në asnjë realitet tjetër të botës politike. Dhe për këtë arsye komisioneri e nënvizoi dhe duhet ta kemi të gjithë parasysh që çdo hap në negociata, duke nisur nga çdo kërkesë e negociatave, përbën një vlerë të shtuar dhe përbën një mundësi të re për të çuar përpara gjithë aspektet e jetës vonë. Kjo çështje mori vulën europiane. Zyrtarisht edhe Maqedonia e Veriut hapën negociatat. Por le të fluturojmë nga Brukseli për në vendin ton, aty ku për 6 ditë presidenti të vendit Ilir Meta i mbaronte mandati 5 vjeçar në krye të shtetit. I zgjedhur me mbështetjen e plotë të Partisë Socialiste në 2017-ën, dy vitet e fundit Meta u kthye në një president ku jo pak herë e veshi kostumin e opozitarit duke sulmuar ashpër qeveri Rama. Kjo nuk ishte ndodhur me asnjë president i cili dy vite më parë do të organizonte edhe një protest pak ditë përpara se vendi të karantinojë për shkak të Covid. Mbështetësit e kësaj proteste Meta do t'i quante populli i 2 Marsit. Tashmë postin e tij do ta merrte Bajram Begaj, i propozuar nga Partia Socialiste. Mjeku ushtarak i cili në gusht të 2020-s mori drejtimin e forcave të armatosura të vendit tonë, do të bëjë president. Pas ditën e 24 korrikut, Begaj betohet për të bërë kreu i shtetit. Betohem se do t'i bindem kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Do të respektoj të drejtat dhe liritë e shtetasve. Do të mbroj pavarësinë e Republikës Shqipërisë dhe do t'i shërbej interesit përgjithshëm dhe përparimit të popullit shqiptar. Betohem. Bajram Begaj e mori mandatin me shtrëngimin e duarve të Ilir Metës. Ky i fundit pa u bërë 24 orë nga përfundimi i mandatit, mban konventin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilën për 5 vitet e fundit e kishte drejtuar bashkëshortja e tij, Monika Kryemadhi. Metaj do të pritej me ovacione nga mbështetësit e anëtarët në sallën e kongreseve. Ky ishte një rikthim i drejtë për drejtë i Ilir Metës si aktor kryesor në politikën demokratike 30 vjeçare të vendit. Surpriza ishte që Lëvizja Socialiste për Integrim nuk do të ekzistonte më. Duke falendëruar anëtarët për kontributin në këtë forcë politike që prej vitit 2004, Meta tha se partia do të ndërronte emër në Partia e Lirisë, ku sigurisht kryetar do të ishte ai vetë. Ju ftoj nga Partia e Lirisë në Partinë e Lirisë. Në Partinë e Sovranitetit, në Partinë e Referendumit. Ashtu si Berisha në krye të Partisë Demokratike, tashmë qeverisës Edi Ramës, ju shtua zyrtarisht edhe një tjetër kundërshtar politik. Të nesërmen e konventës, Ilir Meta do të dilte një deklarat si kryetari i Partisë Lirisë, ku shpalosi qëndrimet e tij në frontin opozitar. Kjo betejë e madhe është e domosdoshme për të rivendosur përfundimisht në vend demokracinë, kushtetutshmërinë dhe për të fituar lirinë të gjithë shqiptarët pa preshtim. Dhe mendoj se tani duhet të fillojmë më njëherë nga puna, sepse për fat mirë tani nuk kemi më të kostumin që na sillte edhe atë pyetjen se a i lejohet të flasë kështu një presidenti. Se pa dyshim që i lejohet një parlamentit të i vjedhë antartë e gjykatës kushtetuese presidentit edhe popullit të Shqipërisë, se shkoj t'i betoj tek noteria e lanës, e shumë histori tia. Kështu që tani jemi pa xhaket. Sot e deri ditën e triumfit. Vetëm një ditë pas saj deklarate, vrullit të Ilir Metës i vjedh një stërkëmbësh. Autoriteti dosjeve nxjerrë në pa një dokument ku thuhej se një politikan i formatit të lartë në Shqipëri me inicialet IM kishte qenë ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Gishti i politiku drejtuar nga Ilir Meta. Inicialet përputheshin, por është edhe zyrtari që më së shumti ka mbajtur postet të larta në 30 vite. Kësaj akuze Meta do t'i përgjigjej duke thënë se nuk ishte ai spiuni. Kush e ka ndaluar dhe kush e ndalon këtë autoritet që sot të bëjë publike? Se sa IM kanë qenë në Fakultetin e Ekonomisë? Se sa IM kanë qenë në klasën ku kam qenë unë?
se kush ka qenë në rast se ka qenë bashkëpunëtori i sigurisë së shtetit, ata e dinë shumë mirë. Un në atë kohë kam qenë vetëm sekretar i rinisë së fakultetit të ekonomisë. Un njoh një 40-50 lirë metaj. Ju e dini që njëri është edhe deputet, edhe që s'besoj se ka qenë apo jo. Në klasën time kemi qenë 2 lirë metaj. Edhe na vënin Ilir Recep metaj, që të mos na ngatronin. Edhe Ilir emri tjetër i tij s'ka rëndësi etj. Një njëri korrekt edhe që jam i sigurt që s'ka qenë se s'kishte ndonjë arsye pse të ishte. E gjitha kjo u kthye në favor të Tiranës. Ky i fundit nëpërmjet një postimi në Facebook u shpreh se i besonte më shumë autoritet të dosjeve se sa Ilir Metës apo Metajt. Sa për faktin që bashkëpunëtorin e sigurisë me iniciale IM e lidh drejt për drejtë me Ilir Metën apo Metajin. Pikërisht një trup e drejtuar nga zonja Genta Sula dhe e përbër nga antarë të cilët nuk kanë asnjë lidhje me sigurimin e shtetit. Madje disa vinë deri dhe nga familje thellësisht të prekura nga persekutimi komunist. Ky është një fakt që nuk flet as pak në favor të Ilir Metës apo Metajt. Nuk më duket se flet në favor të këtij të fundit dhe shpërthimit të rrëmbimit karakteristik me piskama dhe lëvizje të pakontrolluara të krave. I ndodh në fakt sa herë ndjen shpinën t'i prek lagështirë në një lloj muri që i prish gjumin dhe i merr peng imagjinatën. Përplasjet politike tashmë e kishin ndezur fitilin, por kjo po ndodhte në fund të korrikut, e teksa në gusht, duke se të gjithë po shkonin drejt pushimeve, por jo Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë. Të dyja partitë opozitare tashmë po koordinoheshin së bashku. Sulmi frontal ishte goditja e afërsisë së inceneratorëve. Personalisht në këtë çështje u angazhua ish drejtuesi i LSI-s Monika Kryemadhi, e cila grumbulloi një sër faktesh të cilat u depozituan më pas prokurorisë së posaçme SPAK për të hetuar atë që u cilësua si mega afer. Shenjestra e Partisë Lirisë ishte kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj dhe inceneratori i ndërtuar në kryeqytet. Erjon Veliaj kishte dhënë dakordsinë e Bashkisë Tiranës për të marrë përsipër 91 milion euro pagesa, siç kërkoi paraprakisht për të vijuar procedurat koncesionare. Inceneratorët janë simboli i qeverisë së vendit dhe koha nuk pret. Nuk duhet të ekzistojë asnjë ekzistim, asnjë arsye për intimidim, asnjë konflikt interesi me të afërm në punë apo leje pallatësh në Tiranë, në Durrës apo në çfarëdo qyteti të vendit. Këto probleme i kishte drejtësia vjetër, ndaj ne presim dhe shpresojmë dhe do ta mbështesim me fakte, prova dhe angazhim të përditshëm që prokurorët e SPAK-ut të bëjnë detyrën dhe të shërbejnë mbi të gjitha interesit qytetar. Nga Selia Blu, akuzat më të shumta për inceneratorët erdhën nga Belin Kliçi. Ekziston një kompani e cila ka lejuar dhe miratuar faturat fiktive të punimeve imagjinare të inceneratorëve dhe kjo kompani quhet Ave Consulting. Ditën e sotme po publikojmë dy dokumenta autentike. E para është kontrata e mbikëqyrjes së punimeve me inceneratorin e Tiranës, e firmosur mes kompanisë Ave Consulting dhe inceneratorit të Tiranës, për vlerën 649.440 euro. Dhe dokumenti i dytë është konfirmimi i kësaj kompanie për mbylljen e punimeve në inceneratorin e Fierit, e firmosur në datën 31 mars 2021. Këto denoncime ishin njëra anë e medaljes së zhvillimeve politike, teksa tjetra duke se Partia Socialiste ishte qepur me bukme vete Ilir Metës dhe akuzave sa ishte bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Për këtë arsye në parlament u depozitua projekt ligj ilustracionit, që në fakt do të njihej si ligj antimeta, i cili synonte paralelisht nxjerrjen nga stadiumi politik të Ilir Metës, por edhe të Sali Berishës duke përdorur kartën non grata. Por kjo sigurisht do t'i mbete në kurrizë sesionit të ri parlamentar që do të niste në shtator. Teksa të gjithë aktorët politikë ishin pozicionuar duke konsideruar njëri tjetrin armik, ku nuk shihej asgjë veçantë në diskursin politik të tre dekadave të fundit, një tjetër armik kishte hyrë në Shqipëri. Këtë herë jo në rrugë toksore, por nëpërmjet kabllove të internetit. Të gjitha faqet qeveritare kishin rënë. Sistemi aq shumë i propaganduar nga qeveria e Ulbenia që prej korrikut të haste vështirësi. Pas perdes së erës të sulmit që ndronin hakerat iranian, një mori dokumentesh të qytetarëve shqiptar u bën publike, teksa nuk mungoi edhe nxjerrja e të dhënave nga sistemi Teams, ish drejtorit të policisë Gledis Nano, i kryeministit Edi Rama, si dhe ish kreu të shërbimit informativ Lidon Bendo, por edhe për të tjerë personazhe. Më herët gjatë verës, në sulmet e para në Korrik, kryeministri Rama doli në deklaratë për mediat ku pranoi se pas sulmit që ndronte një shtet, por pa e bërë të ditur atë. Nuk është një sulm i organizuar nga hakerat zakonshëm, dhe as nga grupe njerëzish
të kësaj bote të errët që bëjnë shpeshherë ndërmarrje të tilla edhe ndaj shteteve shumë më të mëdha dhe shumë më të fuqishme, deri edhe duke bllokuar sisteme kritike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vendosur gjoba shumë të majme për ente të caktuara. Ky është një agresion i organizuar nga një shtet. Në datën 2 shtator, qeveria shqiptare do të merrte një vendim kokfort pas sulmeve të një pasnjëshme kibernetike. Edi Rama njoftoi se trupës diplomatike iraniane në Shqipëri i ishte dhënë 24 ora fat për t'u larguar nga vendi, duke ndërprerë kështu çdo lloj marrëdhënie me Republikën Islamike të Ali Khamenei. Hetimi thelluar na vuri në dispozicion prova të pakundërshtueshme se agresioni kibernetik ndaj vendit tonë është orkestruar dhe sponsorizuar nga Republika Islamike e Iranit, e cila ka angazhuar 4 grupe për sulmin ndaj Shqipërisë. Nisur nga sa më lart, Këshilli i Ministrave ka vendosur me efekt të menjëhershëm ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike me Republikën Islamike e Tiranit. Ky vendim është bërë i ditur me notë zyrtare ambasadës së Republikës Islamike të Iranit, të cilët i është kërkuar largimi brenda 24 orëve nga territori i Republikës së Shqipërisë i të gjithë personelit diplomatik dhe tekniko-administrativ, përfshirë dhe personelin e sigurisë. Por megjithatë, kjo nuk i zbrapsi sulmet. Hakerat iranian vazhduan goditë të një pasnjëshme dhe publikime të dokumenteve që ata tashmë kishin marrë nga hyrja në të gjitha sistemet e brendshme të vendit tonë. Krah sulmeve, të tjera zhvillime po ndodhin me hyrjen e shtatorit. Dy ditë përpara vendimit të ngrirjeve të marrëdhënieve me Iranin, kryeministri Edi Rama ishte në Serbi, në panairin e verës, ku u fol për Ballkanin e hapur, një proces shumë fort i kundërshtuar nga opozita. Por kjo sigurisht nuk arriti ta shtynte Ramën që të bënte ndonjë hap pas. Nga Beogradi, kryeministri i vendit tonë ngulmoi fort në këtë nismë, duke cilësuar atë si proces i cili nuk është politik, por më tepër ekonomik, duke i hapur tërësisht rrugën tregtisë lirë. Ballkani i hapur është shumë më tepër se sa ekonomi, është shumë më tepër se sa tregti dhe është shumë më tepër se sa politik, po e po. Ballkani i hapur është një projekt paqe dhe është një projekt bashkëtese në paqe, është një projekt i bashkimit në paqe të një vizionit për bashkët për të ardhmen. Në mënyrë që kjo lagje e vogël në mes të Europës të mos vuaj më nga hijet e të shkuarës, por të bëhet gjithmonë më shumë vendit ardhmes për të gjithë rinin tonë. Artikulimi i kryeministrit sigurisht që nuk do të pritej mirë nga kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha. Një ditë më pas, ai do ta cilësonte e emrat deri tani. Ju e dini don se cili ka qenë qëndrimi im, ka qenë pak më i përmbajtur në të kaluarën për shkak të detyrës së presidentit. Dhe të gjithë e dim që kjo është një iniciativë që synon të minoj perspektivën e qartë europiane të rajonit ton. Procesi i Berlinit
është një proces tepër serioz, i cili garanton të gjitha ato synime, gjëja të mira që ka jashtë qytetëri Ballkan i hapur, edhe absolutisht që ne duhet përkushtohemi drejt këtij procesi. Pushimet verore kishin marrë fund, tashmë vjeshta kishte hyrë me dinamizmin që ka karakterizuar historikisht politikën në vend. Por, sikur të mos mjaftonte kjo, hakrat iranian do të vazhdonin të tirasulme. Sigurisht, opozitës i shtoi një tjetër armë në duar për të vijuar luftën disa vjeçare kundër qeverisë së Tiranës. Këtë herë, arma do të ishte në dorën e Sali Berishës. Dënoi me forcën më të madhe tendrat korruptiv të ndërtimit dhe mbrojtjes së këtyre sistemeve. Për pjekje për të ndërhyrë dhe për të shkatruar sistemet digitale në Kosovë kanë qenë të mëdha. Por mbrojtja e tyre ka qenë e shkëlqyer dhe nuk ka lejuar penetrimin e agresorëve në këto sisteme. Sepse 200 milion euro të shpenzuara në Shqipëri kanë përfunduar në xhepat e gjelishve, beqve dhe bajanakëve me shok dhe nuk kanë përfunduar në teknologjira mbrojtje të sistemeve tona digjitale. Faktet e këtij sulmi tashmë ishin të gjitha publike. Nxjerrja shumë të dhënave të qytetarëve shqiptar, një pjesë e tyre që kurseci nuk duhet të ishin bërë publike. Qeveria ashtu siç bëri me pandeminë, sulmin kibernetik do ta cilësonte një luftë. Edhe këtëra armiku do të ishte i padukshëm, teksa i dije vetëm origjina, Irani. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi do të deklaronte se vendi ynë pati fatin që ishte vend antar i NATO-s dhe mori mbështetje nga këta të fundit. Investime të shumta janë bërë këto vite, por kjo është një luftë e re që ka marrë tjetër intensitet edhe mbas agresionit rus në Ukrainë, i cili ka prishur ekuilibrat gjeopolitik dhe ka ndryshuar skenën e sigurisë. Dua të falenderoj aleancën para publikut shqiptar për deklaratën e bërë në mbështetjet e vendit tonë, si dhe asistencën e ofruar për forcimin dhe mbrojtjen e kapaciteteve të mbrojtjes kibernetike për të penguar sulmet kibernetike në të ardhmen. Teksa lufta me armikun nga jashtë vazhdonte, brenda në parlament kishte një tjetër luftë. Jo me iranianët që spionuan dokumentet tona duke i bërë publike, por me ish spionët e sigurimit të shtetit. 94 vota pro dhe një abstenim miratuan kështu propozimin e Partisë Socialiste për shfuqizimet e komisioneve Bezhani dhe Mezini, duke i dhënë të drejtë autoritetit të dosjeve për të rivlerësuar figurat e zyrtarëve të pajisur me certifikat pasërtie. Ky projekt ligj erdhi pas debateve që në dosjet e ish-komunizmit Ilir Meta ju dyshua si ish bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Parlamenti nuk votoi propozimet e Partisë Demokratike të Berishës, por mori në konsiderat propozimet e fraksionit e Enkelejt e Libejajt, që çdo kusht mund të hapte dosjen e tij duke pranuar që të dhënat nuk do të keq përdoreshin. Ky diskutimi 30 viteve as këtë herë nuk kaloi pa debate të ashpra dhe akuza për të shkuarën. I pari që foli ishte Ali Beja, i cili tha se dosjet u hapën për të gjithë dhe jo vetëm për IM-n që del si spion. Në fakt ajo se çfarë bëmë ne është kjo, e thjesht. Po hapen dosjet për IM-n, hapen dosjet për EAN, hapen dosjet për ERN dhe për gjëra tjetër. Ky është qëndrimi moral. Nuk jep se bën pis, duke treguar motivin e vërtet të shtysës tënde për të votuar këtë gjë. Të do duhet pakën ta ruaje në një moment të tillë solemn. Akuza do të ishte më njëhershme. Karta e replikës për Ramën ishte që Ali Bejajn në kuvend e kishte futur Berisha falë lumit politik. Që u këthyet në lumi i ati që i quante lum të parë tuaj. Dhe që keni vitet tëra që jeni zhytur dhe jeni bërë pjesë ati lumi, sa që nuk kuptoni fare se qarë thoni dhe qarë flisti, dhe më thua ti mua test, po pse nuk i hapët ju dosjet? Pse i hapëm ne dosjet? Për cilën propagandë komuniste flet ti? Flet për 30 pleq në një vjeçar që me gjithë si ka kapur o erti, nuk duhet të dalin tek kthesa e varezave me disa foto. Për mua, ata janë turizëm politik. Skenës i debatit për dosjet e komunizmit sigurisht që nuk do t'i mungonte një nga figurat kryesore,
që kishte punuar me një propozim për këtë ligj, Oert Bylykbashi, por që votat shkuan për PS-n dhe Alibeajin. Nën kryetari i Partisë Demokratike ju kundërvu Ramës duke i thënë se grupi i tij do të votojë vetëm për lustracionin dhe ishin në pritje për të parë nëse Rama do votonte propozimin e tyre për të kuptuar nëse shpirti i tij ishte ndar apo jo nga komunizmi. Komunizmi vërtet ka vdekur, po s'kan vdekur kriminalet e komunizmit, janë akoma gjallë. Janë gjallë, kanë ardhur edhe këtu në parlament, kanë drejtuar parlamentin. I kanë sistemin e drejtësisë, i kanë patur edhe në kabinet. Në fakt, duhet të festonim 30 vjetorin e gjykatës kushtetuese, po ishte një seancë si lloj vakie. Ku ai që e vrau, kur ishte 25 vjeçare, gjykatën kushtetuese, është aty në krye, kryeministri. Sot mbante fjalë sikur të ishte gjykata kushtetuese e gjykatës kushtetuese. Zhvillimi më rëndësishëm i muajit tetor do të ishte rimartesa politike pas 13 vitesh mes Sali Berishës dhe Ilir Metës. Por këtë herë filozofia do të ishte ndryshe. Nëse në vitin 2009 ata bën koalicion që Berisha të qëndronte në pushtet dhe për një tjetër mandat, këtë herë qëllimi është rrëzimi nga pushteti Edi Ramës dhe rikthimi i tyre pas më shumë se një dekade në karrige drejtuese të vendit. Më 27 tetor, dy ish presidentët dhe dy ish kryeministrat hodhën në letër firmat e bashkëpunimit. Sfida e parë e tyre sigurisht do të ishin primaret për zgjedhjet lokale të 2023-shit, ku palët ranë dakord që të dalin me një kandidat për bashkët për ballë Partisë Socialiste, e cila sot drejton pothuajse të gjitha bashkitë e vendit. Të pyetur nëse do të marrin përgjegjësi politike në rast se do të humbasin në zgjedhjet lokale, përgjigjen e dha Berisha me ironi thjeshtë për ish kryetarin e PD-s. Me Bashën vetëm humbje ka pas. Me Berishën marrveshjet kanë qenë vetëm fitore. Kjo është e vërteta. Kreu i Partisë Demokratike foli me bindje se fitoria do të vinte nga Tirana, duke u zgjeruar më tej në çdo bashki. Këtë moment që shënon marrveshjen për betejën dhe fitoren e sigurt të opozitës në Tiranë dhe në Shqipëri. Aksioni opozitar tashmë do drejtohet nga dy partitë kryesore, PD dhe Partia e Lirisë. Ilir Meta tha se primarë dhe referendumi do të ishin shtyllat e nisjes së këtij bashkëpunimi. Marrveshja më parimore që i shërben demokracisë, rivendosjes së rendit kushtetues, pluralizmit politik, të llogaridhënies në vend, pasi është një marrëveshje që na angazhon fuqimisht si Partinë Demokratike, si forca kryesore opozitare në vend, si Partinë e Lirisë në drejtim të garantimit të demokracisë direkte të qytetarëve shqiptar. Dy liderët e opozitës tashmë e ngarkuan veten me përgjegjësinë për të marrë në kontroll fatin e vendit dhe të qytetarëve. Të paktën kështu lat kuptohet në deklaratat e tyre. Nëntor ishte sfida e parë, protesta e përbashkët përballë kryeministrisë. Në 12 nëntor, ashtu si në Korrik, me mijëra qytetarë u mblodhën në bulevardin Dëshmorë të Kombit me këto thirrje. Rama ik, je hajdut! Rama ik, je hajdut! Dalje në podium duke se riktheu Berishë në vitet 90, atere kur thërristin vdekje komunizmit, te eksakta herë, vetëm pa gërma kishin ndërruar. Të vrasim vdekje, vdekje komunizmit! Edi Rama, komunizmit tëllë! Do të arkivojmë në shtëpinë e turpit të historisë. Edi Rama, monizmin tënd do të arkivojmë së bashku me ty. Por ti, ashtu si që shtonë ky shesh e ke vendin në burgë dhe në regjim special, dhe atje do të çojmë. I rënd me akuzat në podiumin për para protestuesve, do të ishte edhe Ilir Meta, duke cilësuar i lindjen si sistem, i cili po vjedhë dhe bukën e jetimve. Këta rilindas janë kaq të pashpirë, sa si që dini të gjithë, arritën të vjedhin edhe bukën e jetimve. Sepse kjo qeverisë mafioze,
vetëm shtyp të varfrit dhe fugaren dhe mbron dhe amniston të fortët, mafiozët, trafikantët dhe oligarkët, të nderuar qytetarë. Fjala juaj është ligj, fjala juaj është urdhër për veprim, fjala juaj është mision, fjala juaj është e vërteta e pa diskutueshme e popullit dhe vetmja e vërtet legjitime në këtë tokë. Kjo protestë përdori edhe si bazë akuzash emigrimin masiv të shqiptarëve drejt Britanisë së Madhe. Prej disa javësh qeveria e Ramës po përballej me lajme të gjata të medjave britanike për të rinë dhe vendit tonë që kalonin legalisht drejt Anglisë. Pjesa më e madhe me gomone duke kaluar kanalin e La Manshit. Më e rëndë situata do të bëjë kur Suella Braverman, sekretarja e brendshme e Mbretërisë së Bashkuar, do t'i quajë shqiptarët kriminal. Termi i përdorur nuk u pranua nga kryeministri Edi Rama. Ky i fundit ishte në pritje të një kërkese falje nga Britania, por që nuk erdhi kurrë. Falja do kishte zgjidhur shumë gjëra, unë thash edhe në një intervistë që bëra. Fakti që falja nuk erdhi tregon që sulmi ka qenë i kalkuluar, nuk ka qenë një sulm, nuk ka qenë një nga ato shprehjet që dalin nganjëherë pa dashje dhe pastaj njeriu kërkon falje se në gjakëndërtësie sipër njësoj si një ndeshje mund të thuash dhe ndonjë gjë që s'do doje ta thoshe, po kërkon falje dhe mbaron aty. Kjo çështje do të dyzoj pak në përplasjet politike. Pasi kartonat jeshil të Kuvendit të Shqipërisë prisnin të ngriheshin lart për të miratuar ndërtimin e portit të ri në Durrës. Një përplasje disa mujorshe me qeverisë dhe opozitës. Kjo e fundit ngriti akuza për koston që parashikonte ndërtimi i portit, por edhe për kompaninë ndërtuese Eagle Hill. Edi Rama mram paraqiste Eagle Hill si kompania që do ndërtoi Manhattanin e Zagrebit. Një kohë kur qytetarët e Zagrebit e kishin hudhur në koshte plerave, Por më 25 nëntor, pas më shumë se 13 orë debatesh, Kuvendi dha dritën jeshile ndërtimit të portit të Durrësit. Majoranca votoi me 76 vota pro, ndërsa e vetmja votë që mungoi në sallë ishte ajo e kryeministrit Rama, i cili ishte edhe iniciatori dhe mbështesi më i madh i këtij projekti. Mbyllet votimi. ...76 pro, 35 kundër, asnjë abstenim. Një nga debatueset në kuvend të këtij projekti nga opozita, do të ishte Jorida Tabaku. Sot nuk besoj që ka të majtë djathtë që nuk e kupton që me një karton sot këtu po mbyllet një port, por nga ana tjetër po ipen 312 asete publike, kujdo, qoftë ky edhe investitori më i madh i botës mënyrë të përshpejtuar. Sidomos sot kur kriza ekonomike e financiare e thellë ndikon në buxhet, e kërkon më shumë vëmendje tek qytetarët, më shumë vëmendje ke tryeza e tyre ushqimit. Sot sidomos kur Shqipëria po sheh se si po braktiset, e drejtorët krenohen, e krekosen këtu në parlament duke bërë selfie. Sot besoj të gjithë duhet i kërkoj më shumë llogari qeverisë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla kurse si nuk do t'i pranonte argumentat e opozitës, duke thënë se ata kishin kundërshtuar deri tani ndërtimin e tre porteve. Porti i jahteve në Durrës, porti i NATO-s në Porto Romano dhe para dy vitesh në prill të 2020-s kemi kaluar këtu dhe portin tjetër të Madhrave në Porto Romano. Jeni konsekuent se për të treja keni qenë kundër. Dhe për të treja keni thënë të njëjtën gjë. Kur arritët që thatë edhe për portin e NATO-s që është afere korruptive, jeni të paritshëm, të pa kongurushëm një idiotësi. Por votat e shumicës ja dolën edhe përballë akuzave të opozitës. Në portin e Durrësit filloi të shitej ajri, ende pa nisur punimet, apartamentet po shiteshin duke filluar nga 100.000 euro. Ndërkohë Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë kishin paralajmëruar një tjetër protest. Në 6 dhjetor, ditën kur në vendin tonë do të mbahej samiti i Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, ditën kur shumë prej liderëve të BE-s do të shkelin për herë të parë në tokën shqiptare. Policia mori masa të rrepta për të ruajtur rendin gjatë zhvillimit të samitit. Për efektivet më shqetësues ishte fakti që në gjysmën e bulevardit, aty ku ishte vendosur kufiri i sigurisë, po zhvilloi protesta e opozitës. Më të pakët në numër se erdhe të tjera për shkak të kufizimeve të lëvizjes, por për të njëjtat qëllime, qytetarët u mblodhën.
si kundër nuk pritej një incident i parapriu nisjes së protestës. Një qytetar i shmanget trupeve të sigurisë dhe godet me grusht, liderin opozitës Sali Berisha. Por kjo nuk e pengoj liderin e Selis Blu që të ngjitej në podiumin e protestës. Si pas dokumentave të OSBO, diri i Edi Rama ka shëndruar shtetin në Shqipëri në makineri elektorale. A i një lojë si diktatur ka vendosur sistem në patronazhizve, armata e cilve përbëhet nga 9.000 punojës të administratës. Mesazhi im për bashkim Europian është ky. Për një kohë të gjatë, Edi Rama u ashet samitet dhe konferencat si e kjo e sotme, si mbështetje ndaj tij. Përveç vjedhjes e votës, drogës dhe krimit, sot ai mbahet pushtet me mashtrimin se kam shtetje ndërkombëtare. Unë personalisht nuk e besoj. Një kilometër më tutje, liderët të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor morën dy vendime të rëndësishme. Një mbështetje buxhetore për Shqipërinë në vlerën e 85 milionë eurove për energjinë elektrike dhe uljen e tarifave roaming. Të pranishëm në ceremonia në 60-heqës të Ballkanit Perëndimor, presidenti i Këshillit Evropian, presidentja e Komisionit Evropian, komisioneri për fshinjësinë dhe zgjerimin dhe sekretarja e përgjithshme e Këshillit Rajonal Bashkëpunimit. Ju do kërkoj secilit prej përfaqësuesve të operatorëve të nënshkruajnë kopjet e tyre. Të gjitha këto zhvillime dinamike brenda një viti mbyllen më 31 vjetor. Me urimet e politikanëve për qytetarët. Për ta ngrihen gotat e dollis, por që populli shpesh qoftë edhe për festa, nuk e ka një gotë plot për ta rrëkullyer, ashtu si të parët e vendit, ata që kanë në dorë xhepat e njerëzve të thjeshtë. Urime që dalin nga zemra apo jo, kjo ende nuk është kuptuar. Ajo që dihet me siguri, është që qytetarët në pothuajse gjysmën e këtij viti që po vjen, do të trajtohen thjesht si votues, deri në përfundim të zgjedhjeve lokale. Duket se edhe viti 2023 po na pret me plot zhvillime dhe ngjarje.